Kërkesat për azil nga shtetasit shqiptar në një nga vendet e Bashkimit Evropian BE kanë shënuar të kurje të fortë gjatë pjesës së parë të këtij viti. Të dhënat e publikuara nga Eurostat bëjnë të ditur se në janar korrik kishte gjithsej 3100 kërkesa për mbrojtje ndërkombëtare në BE nga shtetasit shqiptar. Në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, këto kërkesa kanë rënë me 28%. Në raport me vitin 2022 ku shënua një kulm i ri emigracioni pas pandemisë me 7200, tashmë ato mëse janë përgjysmuar. Franca vijon të mbetet vendi më i preferuar për të kërkuar azil për shkak të politikave sociale e ndjekur nga Gjermania. Ndërsa kërkesat për azil janë në rënje, të dhënat e reja të Eurostat bëjnë të ditur se forma më e preferuar për t'ikur jashtë janë lejet e punës. Eurostat raportoi se vetëm në 2022-2024 janë dhënë mesatarisht 20.000 leje pune në vit, kryesisht Itali, Greqi, Gjermani, nga rreth 3-4.000 që jepeshin një dekadë më parë. Nga viti 2021, Bashkimi Evropian ka dhënë rreth 72.000 leje qëndrimi për herë të parë për arsye punësimi për shtetasit shqiptar. Numri atyre që po ikin me leje pune është tashmë gati 2 herë më i lartë se ata që kërkojnë të largohen përmes azilit. Të dhënat e tjera të Eurostat bëjnë të ditur se në vitin 2022 kishte 15.000 kërkesa për azil nga shtetasit shqiptar në vendet e BE-s. Në 2023 numri i tyre zbriti në 11.000 dhe në 2024 ishte 9.3.000.